Unë i kom 8 djem, vllau nonë, i kom qitë tonë nëpër shpia. Beli 20 mijë të jesin, merë e oksa një bakor heq. 600 janë me idhë. Me që të dhe, e kemi marru qitë shpi. Për 1500 krer drer. Katër vllaznin gurbet, katër këtu, a? Ky është me gjenerat këty në herë. Kemi edhe delin një 250 copa. Edhe një 40 copa Lepeviqa. Kushton 600 euro copa. A këta shkojnë ti në 2000 euro copa. Se jotja që kjo, a? Qa është atje unë, Qa e jotja? Ani, ja pasin drejt, qëto për verë, perfekt, ja pasin bo. Mirë. Vetë i kena në rejs. Që aty, Edhe mi maru, kena maru vetë, edhe mi ly, kena ly vetë. i keni maru vetë. I kena maru vetë, i kena ly vetë. Me rena, Krejt, krejt, po. qysh janë, spicillës ja keni Kena nis prej para funit atje, kena kry, dhe kena të që kesh tu. Po? Të ne kena maru të funit, vllau Vllau vogël, vogël. të ne kena maru në temën, që ja kom shtu pak. Pa, po, ja, po, do të pak ani ma moderne. Edhe ma si do ma qenë, ta kanë bo halal, ta si jem prej. Ja, ja, këta kanë desh vllaznia. Kanë desh vllaznia. Nigja vllaznia. Tash kena hite vllavi ma, na erdhi dhe plaki, përshëndetje. Përshëndetje. A me të thonë plak, a mos me të thonë plak? Po, që është dush thuj? A? Pleshnia po vjen. Po thua, Po, sa po, i ke bo? 68 për 69 të shku. 68 për 69. Po, Ja, i riku ke. po. I babgjyshi jam thojke, unë jam i boni 94 vjet, thojke nuk jam nuk jam plak, jam i vjetër. I vjetër. Thojke se po. pleq jam do të rrodh, do të shtram. Po, qashtu. E na jena të vjetër, thojke. Edhe ti plak me thonë se bëjka, po ma i ri se gjam po dokësh. Po, mirë. Ma i mirë. fort. Po. Apo të ngojnë heq? Mirë, mirë, bersat vers. Mirë. Ma fort e ngojnë veten, punofshin se mu. Po thua, Po se për vetje kanë. për vete e kanë. Po, Shpia ti pas një boren, po, mirë. Mirë ka dashur Zoti. Dej freki një kom bashka, Në 2023 me 18 gusht i kum qitë në për shpia vllaun edhe djemt. Jena do me 18 gusht, me do, jena do me 25. Po, qashtu, 19. E ma si i keni maru kejt henët tani, a? Po. S'kini hi me ren ka një ka një. Ja, krejt, janë kotë kryne. Ta prap. Ai veç mujshëm me nej halo bashk, po nisën qeremitet mu dryshk, shpijat hazëre, për shta i kum qitë në për Sa shpia. vet jeni kon? Jemi, unë i kom 8 djem, vllau nonë, i kum qitë tonë në për shpia. A ke problem i do djem? Ju, A? ju, kur i kanë senet, nuk kam problem. E mes mi po senet, ka gja problema. Po thua? Po, vallaj. Po ishin zot. Po, mirë, mirë. Se baba s'bën mi livdu shumë. Jo, vallaj, unë jam i kënaqur me ta, se kur që kum thonë as punoni, as mos punoni. Vetë kanë dashtë, kanë punu, e i kena pru senet e këtu. Vallaj, bravo i koftune, ja mora lakmi, se mu kom kallabllake me punu truq kështu, është pak problem ditë sodit. Po, Cilin e do mas forti? Toni du njajt, vllaun mas tepremi. Vllaun mas tepri. Mas tepri, Po vllaun vllaun. e kitë barkit. Po, Po pi djemve me njanin që kanë mua beti se ma shumë, lesi, njanit ngon ma lesi e shumë. kom vllau, po është i mirë. Ato se ne mund me kurgja. Po thua, Jo, vallaj. me një djalë të keshët ma shumë, njanit që tit ma shumë, Po, njani thirr ma shumë. tonë më thirrin. A më ja, kejt njejt si janë, a janë njejt që ta pesa? Vallaj, unë e tash, tonë, si që Kejt njajt, po, dhomin, amo? po, a ka dikush, s'ka njeri që se ka i... Që? Një problem, Me, a një me diçka. këto, me këto ngrehet koma. Po. Nuk ngrehet me këto, as me këto. Jo, veç me Se këto. cili ka venin e Po, vet. jo, qashtu, qashtu. Jo, i më shumë se di që mos kam mirë, nuk kam zë. A, dhe, o. Jo, vallaj, jo, edhe para kamere dhe mas kamere, njëjti kom tonë. Vallaj ka pedanko ka. Ja, se, qashtu po, ke kësmet e holla më shkoj, e aja ma ka ngritë tensionin që ke fjala. A të shkoj holla? a? Po, Holla po t'lejke jetim. jetim. Badjava i kite gjem. Që ato e ke pas. Po, qashtu, do me bo. Këta i kanë hollat e veta. Po. Katër djem gurbet. Po. Apo mërzitesh ishtë bësme? Po i vallaj, promi e marrë pe Gjermanie. A ke, me këto e kona? Po me këto bashkë keme... A je rata? Po. Ashtu. Hamz, me Rugovën, a? A, gjithë. Pikajt me Rugovën, në këtë trevë si na mësu me po fort me Rugovën. Me njërë, a dikur son me Rugovën? Kur, se kom në rrugën. Kur se ke ndrua? A mo mirë që edhe u që kënë me njon, Rugovën me njon. Tonë kanë meritën Se e vet. cili e ka venin e vet. Tonë. Do të më përfure edhe para ushtrisë, edhe para Adem Jasharit, po edhe para Rugovës. Që atë fotografin me nonën e pasit, mirë që e nona, a? Po, no. Po. Në xhenet inshallah. Faleminderit. Inshallah, zatet mi atje kejt Inshallah, bashkë truq. inshallah, faleminderit. Kejt shqiptarët. Ton. Pa si Ibrahim na, të falemnderojmë shumë, që është na pi prit mi kavet, se edhe dhezëm ka një. Po, dhe dhezëm që tash Edhe, ja, ja, sa ta nalëm, edhe tani dhezëm pim kafe. Jo, që, që. Urdhna. Faleminderit shumë. A, Gjermanit u ka, a? Po Gjermanit. Nuk i na orë bashkë, po? Unë e kom punu me një djalë dhe me një vëlla, po tash më kanë lënë vet. Tash vetë je me ta, Po vet jo me valla bila një djalë ka zua shku që një javë në Gjermani. Tash jemi një të vet, edhe nuk e di punë. Hajde zoj, hajde një dy tri llava, hajde me na kallzu pak, punë hajde. Shumë a gjen pak. Punë shumë gjen pak. Valla bila si qëllën herë po vje ma ma shtirë pak për për Që to kit janë tomlit, a? krejt janë tomlit, veç një dy bika që ti poshtë. Hajde i shomi bikat. Një mështirë një fabriki. E qysh po funksionon ti ajrolla, po funksionon me me qumsht, a me mish? Jo, jo me mish, me Me mish. mish. Qysh, Këtu tash ti te 6 muaj, 7 muaj, nuk i jam asë të. Nuk i lidhmi. To nuk i lidhni, Po a? 6 muaj që ti bën i shesmi. Tani Që ta të voglit se ti bojnë 6 muaj po, shet, i a? shesmi, po. Si ti bën 6, 7, si të mrin 200 kg, po shiten. Edhe po kem fitim për tyne, po kem fitim, po s'po ka gjen fort, s'po ka çështë. E këto të mëdhajat, këto, këto i mon, a? Po, i mon këto. Këto për më shumë. Po, këto për më shumë, vetëm viqat i shismi, këto jesin të pashta që thojnë. Hajde, vazhdojmë. Cilla, cilla ti ki ma të zojat? Valla ma zojet kjo është. Që kjo ma e zoja, Po, a? kjo. Pse kjo ma e zoja? Po pse edhe për vjeta ma mirë edhe kanë tomën ma shumë. Edhe ka të omël ma shumë, a? Janë lëpë cimentalka, janë krejt vendit tonë, nuk janë asnjë të blejnë heq, pini lopës, krejt janë shumë utur. Kejti i ke shumë, a? Krejt pini lopës shka i kemi nash do pe, pe 2006-ës, që atë 2005-ës. Po se për para kemi mojë dhenë, para lufte, tani mas lufte një një vjetë më dhenë, tani hjek më dhenë, të mërë me lëpë. Me lovë. E që kjo po thu, sa litra të omël për qëtë kjo? Po kjo dikon të 15 litra shkon. Shkon po e ka tomën, çu çfarë viçi ka? Qa i viqi i Po, kësaj, a a? do Një muaj, një muaj e një javë dy që aty. Ka që to 6 viqa i pas kjo, a? Hajde që kënej. Tomli, tomli fort e ko viçi. Që ta i hek, kur i hek ta, kur i shet ta? Kysmeta si ti bën 6 muaj. 6 7 i mbrin 1500 lekë për mbrin. Po, a? Po po 6 7 muaj për mbrin Për 1500 një lekë. 4-5 muaj po bëj kanë mu hek, a? Po. Si ti bën 6 muaj, Ka shtatori që qatë ka shtatori. A, Veç a pja vlen mu marrë me këtë punë? po ja vlen. Valla bila po ja vlen. Kemi ble tokë në mëtyne. Tokë kina ble pe vitit 2001 e kënejna shumë, edhe një me gjove, se i kam dy vllazën në Gjermani, jo një me Gjermanisë, po Po. një me gjove. Po tani pisja zoti, pi, po asin. Ja kena po honin shumë, po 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 i vjen, po i vjen e, rani për mi hek, sepse s'po ka gjen, S'po, s'ëm bimonve. po s'po muna vet, mushëm me një dy vjet me shty mushëm. Edhe do mi e kejta, a? Po na shti këtë jo për një 5 po milion. Unë Po, një, dhe? një, një djale kam ai Gjermani u shku. Çka me bë vetë dy ditë me një vëlla. Ai po shet blina ka pak. Po shet muri gjok ka pak, pisha. E, se e kena po halin shumë. Shumë e kena po halin. Sa mi pas vlerë që tu kejt? Po vallahi vlerë. Qyre Ka sot, saj, sa me bu që kjo lopa? për sot shembull? shembull e ka një veç nuk i thun 2300 2500 euro. Po. E ka një veç mas vetin, çfarë duhet më ka? Po në 2500 s'po ka. A- Pe 2000 dhe 2500 shembull. Që to lopë, Që to më të shkojnë vogla, kejt, po. Po e vallahi, këto janë, janë, nuk po thamish, 40.000, 50.000 euro janë Që në to? shtallë, po 20 sopa lëp, me vjeta, 40.000, 50.000 euro, këto janë, janë pashta që to. Po, e, ka dhënë zoti pak, po na ndihmon qeveria me subvencione, po pak, po shismi të gron, Edhe me grom pak, të po, shite, a? pak viqat, po del bën. Kur për të bën njëri në vet, vallaj po jesin, Po jesin mirë, a? bele 20 mijë euro të jesin. T'jesin 20 mijë euro. anash, a? Po anash. A me punu me rrogë s'ja Me vlen? me rrok i bë korrheq. Valla bila korrheq, po s'pedojnë. S'pedojnë, jo po na vjen era. Jo. S'ka kush e kqyr. Pa era Po, vjen ka pak, po Ju ka, shumë ju më ka bo. dalë që të fola, jo kështu, jo kështu edhe po shkon gjithmonë me A po të nimon kjo? me ku. Po valla gruaja e nona mos më kon, Mos më tha kush shkojnë ora unë edhe vjehrra i kqyrun. mos më kon gruaja e nona. A pe ki problem ti, apo ta don? A je mësu me këto? Po e që 30 vjet e morë me qëto kena jetu, Që 30 s'kena vjet, pas a? tonë atë A i ke ro pishmon? Jo, si kum ro pishmon se s'kena jek për kur gjel, Ja, ham pi mirë e ki, zotit. valla. Jo, se kena shtri dorën kur se dim shka s'kam ja. A mota që na vetmu, s'ka kush. Ta është s'ka mo. Qa djale kena pas si dorën e A u djalit. mërzite për djalin? Si nana për djalin, a? Po, Vallaj ti s'ku kishe kon për heq me shku. Që që do me koj? Jo, ja, ja. Mo, po- mo, i mo. Ashtu si kom me shku, po, po, ja puna që ashtu. E gjithë Maje, vlla. Hajde, Po të maje qef. që shtë të dytë. Shërë të japin. O, i ronku ka kë? Po, tash nështë për Bajramës për do pe blin dikush. Po thu për Bajram për Shkon për ato, kurban. ta sa e shetë? Po qef kom e shit 500, po duhet mi 500 që ky, a? Po. Një 500 ai po thot, nër 500 se Një ja 50 që ja hjeki dikuj. Një 50 që Po, ja po, hekmi, po bëre kujna ja mërmenja këshëre. Ai do desh për mojnë mas maj 600, 700. Po, a, i Po. mirë ku ka. Po, i mirë është. I kom edhe ata tjerë të kush më të larë mi po, e. Ha. Po, që to kom nalë për qef, që to kom pas marak. Këto për që? Se këtë djori vllai the ke jo s'na vjen që jenë do lidhët për marak. Qëre, fare edhe i mirë. Sa mi pas që kë? A? Kështu? Sa me muj? muja? Me muj, I kon një dy muje gjysë. Dy muje Po. gjys. Po mirë kanë më rrez, këta janë rrita, rritën sa ora. Ujin që tu po pin, Po ujin këto. hajde, a shkojmë pak i Po, këshyrim që të piman? a janë edhe këmira? Do kënë edhe edhe këne tjera dhive që ka janë, Hajde i këshyrim. që i kem kënë mal, Av që, që këta sa Ta- copa i ki këto? krejt që, po këtu janë 100 e diçka do me konë, po ka edhe nena mrena. Këta, a do mi rrit, a do mi hek? Femna që ka janë i rujmë, si të mujmë, nëse mujmë i pështu mos mi shit. Mos mi shit. Femna gjithë i rujmë. Po mos i shet të Mos burr, i- shtrëngov. Po ku, edhe po kem nevojë ka njerë, po bjen ne i nevojë, Sera nëse ka. që një shtëpi po Me nemën, a? Po, duhet me nërreqe, se ne, na me, me qitu, me qerator në skena. Po Allah, boll mirë. Ma mirë se me shku me punu dikon. Po, po. Për një rrogë me shku me Unë për dërmu. vete së shkoj edhe jenë shku vjetë edhe jemi mjetë me qitu gjithmonë, unë së shkoj. A e ke bo men me lona erë këtë? Ja, kur ja, ja këtë punë Se len dej sa Edhe më marrë kushtet e mira, për prapë qitu i moj. Për shembull, aja edhe i vjetit të konë si këta, u Ah, bojë këshërën ai pruni djathin, a? Po, po hajde shmi i mrena dhe. Je shkoj mrena tash, veç, ta ka pru këtë se s'ka vyt me pru. S'ka... Qaj aty, që tash vim? Që aty, a kina i ven jashtë Jo, mu? me hi mrena se Ja, ja, jashtë mrena. si kam. Jo, be mrena në këtë kohë s'po hi mrena s'e kem një. Pse jo? Mrena dimër. Mre, e pim në i kafe në... Dimër, tani kafe Jo, ti pim be, na- jashtë këtu. Na jem, na kem qef me hi mrena dhe verës. Jo, be mrena jena lodh. Kafja çaj pijet dimër verë. Vallaj, bravo ju kovë, basi asëm. Ma si edhe rinia po të ngoj Ja, kanë, ja, mirë, mirë, mirë. na- mirë o puna, se pa rini, Unë po tregoj drejt se po ta mi jek dimni do, bile një 100 copa mi paku, po këtë djali jo, theke se ku mi blesëm pi blim të mira, pesëm pi gjojmë, pa pi moj vetë. që tu pi mana, Tha shani, po, qëri keca, thash ti, i, po se kemi edhe këto, këta, që Qere thash, këta. ta tyne janë ta ti bilyke që ka është në male. Qëre. Po ty be, janë 3-4 verna, veç këtu në 5-6 verna, shka i dojnë veç 10. E, po do shtolla, do sene, po nështë ta bëhet mundësia i bojna. Bon nga dalë dalë, Në me resmi kesme. naj granta, naj sena kini këshyra, Ju, për shtolla. jo njëherë kum pas të apliku edhe më refuzun mos si qita heq. Vallaj, ne i gati për pak, se një shtallë të mirë ta Po bojmë, të regoj kështu kallzoj. drejt edhe ka gjëm njëjën pritoj me hisë mas letrave dhe më më thonë ju anë këne e kom pak të lusë më ju ne që Po ashtu. këta rinije në shkojnë mos letra. Që tu E di, pi mana? Po që të që A, të një që vendin e mire paske. Që të 100 copa, shka janë Që të 100. 120-30, po. Mas letrave me ngase një shtallë të mirë në E zerë. musha, pa të ta këshy si jetë, mos më muj me bo diçka në në kuft ne. Pak e Grant. bashkëfinancon se që ashtu pikan rregullat. Po. Po, Po po, dojnë me hi këto, a? po, po, hin këtu mrena. A pishtima? Mundet me dalë kje, apo desha rri qatë? Qa është, hajde. A, kështë ky bisha. Po. Po, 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 po. Valla të mira. Se këtë për shembull thojmë të kuqe s'kan se këto te i ka 3 kg kotra ato me liqesin, mi u dhon me hongër shumë ma mirë pak Ma mirë. krune më shumë, që edhe këta dy copa janë. A po më rrin na herë mi mjel kejt, s'ka kërkesë që që ma. Po ju, Dej sa litra po më rrini mi shit dite? Po qefi, kur u kërë ma shumë, kur dibin dej në 50, po. Dej në 50 ditë, a? Po. Si ja kum nu mene në shtonë, se po në shtonë dalin në ma shumë se e vje, për shembull dikush 20 shisha, dikush 10. Allah, i të mira. Do vini marrin 2-3 kila djath, 5 kila djath i merre 2 shisha qumësht. Op, a ka dhe një shish ku merret ja qesmi do? Që të hajde? Qumësht dhijes, prodhue. Po ku mëre, më më qitë mu me ty mëre. A? Mirë, mirë. S'po mund kam kresh mua, a? S'më pilidh kam ta? Ja po, ja po, ja kom nërë shumë kom kresh, ja po dhe zdita se ja kom kresh rri, ja kom kresh. Ku e moshme me tre janë? E moshme me tre. Ku e moshme jam për shembull tash që të mua e tre me tre po. O, faleminderit. Po të lëm tyge. I mirë po duket, a? I mirë edhe duket edhe është shumë i mirë. Për neve edhe myshteri kem shumë çka marrin. Na jem një fermë e licencume, kemi përmi 500 krerë drer, drer, kemi dy lloje drerëve, kemi drerin e kuq dhe drerin pikalosh ose drerin e morëm. Drerin e kuq edhe drerin pikalosh. Po. Që ta që pi shohmi Ky është, ky është, që pi shoh është dreri i kuq. Dreri i kuq. Po. Ndërsa në anën tjetër është dreri. Ata janë nalt, jem të i prit, po s'kanë më ardhur ata tash. Inshallah, vin ka dal ka dal. Me me njet mirë janë ani. Shpresoj që kanë më ardhur. A po na kallzon pse ky çef, a ton. Valla, tregoj vlla, i ndiri ka pas shumë marrë këta, edhe ka ai ka po këta, tani ai bish i trashëgojmë. I trashëgoni. Po. Ë jo mirë një me ndërtim, apo na kallzon pak spjegonaj pak punën, edhe se mi majtën këta pak, është goxha një farë harxhimi, a? Po, është harxhim veç që më i madh është maraku se harxhimi. Se harxhimi. Po. Jo mirë një me ndërtim. Me ndërtim. Kemi fabrikën e betonit, kemi fabrikën e dyerve dritarëve plastikës. Merrem me ndërtim, ndërtojmë Mitrovicë, në Prishtinë edhe në Vushtrri. Kemi përmi 400 punëtorë. Që marrin rrogë të Që marrin rrogë edhe që punojnë. Edhe dy këtu. Jo, këtu i kemi Sa i keni këtu? Pesë. Pesë i keni këtu. Po. Atë momentalisht që ta dy. Këta i njohin ma mirë se jo këto Po, punë. këta i a? njohin ma Këta mirë ja se- kanë marrë dorën. Ja kanë marrë dorën, punojnë që 10 vite këtu. Edhe kujdesen sikur me kanë të vetët. Apo na kallzon, hajde tu hec ka pak, tu bo muhabet, tu afru ka pak, tu afru na shta stutën. Na të stutën. Apo ti, tho vllau ma i madh, po ju tash jeni bo marak i shtëpia. Po, po, krejt, edhe fëmija kanë marak këta. Fëmija, mas shumë ti fëmija. Po, që është. Ë 500 copa, tho rreth 500 se këta to, Rreth 500, se nuk mund, nuk mund mi dit nuk mund me ditë pra. që ky me brina, Ky është lideri i këtyne. lideri i këtyne, a? Këta, Mashkujt janë me brina, ndërsa femrat janë pa brina. këta shkojnë me lidera, a? Po. Mas këti e përcjellin. Po. Sa vjet mi pas ky? Ky tash i ka 8 vjet. 8 vjet. Po. Ka pe din që 8 vjet? Po, në bazë të brinave. Në bazë që aty në brirë, Po, por çdo vjet i shtuhet ka një ram. Okej, që to e mësum. Që to e mësum. Këtyne ju bjen brinat në çdo pranverë. Çdo pranverë edhe me një herë ju bon që ka dy të muaj, mëdhaja. Për dy muaj i bën i bën brinat që kaq. Për dy muaj. Po. A përdorën ai sem këta brirat kështu? Veç për dekorim. Veç për dekorim. Veç për dekorim ne e përdorim. Sa kilogram i pas që ky? Po kur e arrit maksimum deri në 350 kg. Deri në 350 Po, verës, kg. ka vjeshtë shkon deri në 350 kg. 350, ka gjë shumë. Këta u shehen me që tash po han kallamoq, a? Po ushqehen me misër, grunë edhe elb. Elb. Edhe prej ushqimit të thatë që qesim sanë edhe tetilin. Okej. Që, që tu veç ky ku ka mashkull, a? Veç mash, kë, veç kjo është mashkull. A ka më shumë mashkull ja femna, Jo, ka zakonisht? më shumë femna. Ma shumë femna. Po. Okej. Këta përdoren për mish. Ma Për mish, shumë po, ti, është për mish. a? A, a i mirë mishi këtyne? Shumë është mishi i tyne i mirë. Po thua? Është mish i lehtë, mish i pajnyrshëm, edhe mishi më i mirë që ekziston është i drerit. Ma i mirë, ma i mirë që ekziston. Po. U kënaq atë e këshyr, po të kallzoj. Këshyre, edhe kjo po na këshyr neve tash. Se dej erdhëm i kena prit kogja. Apo na kallzon sa ven keni këtu që e keni rreth e Kemi ku për kështu? 30 hektar të thurën. Për mi 30 hektar të thurrën. Edhe afër 20 hektar i punojna për me siguru ushqimin këtyne. 20 hektar i punoni për me jau siguru ushqimin. Po. Sa prodhim pi bjen me 20 hektar afërsisht? Po mbjellëm misër i mbjellëm 78 hektar. Okej. I mbjellëm edhe grun ashtu elb, edhe tjera të të mikosit bare. Mikosit bari. Po shumë, shumë i selë naltë atje. Këta që shumon, shumon kejt na për mal, a? Po, shumon e për mal, shumon vetë mujnë qershor. Veç në qershor. A kini mujt na herë? Mi pas truq. A problem, këta e kanë këto punë të vetë, problem i Mundë ndër, mundë ndër, me ndonë bo krejt truq. Po, shumë rrallë. Shumë rrallë. Si shqiptar që s'bashku. Si shqiptar, ja. Mirë e ki. E, na tha që edhe tjerë që kanë për Kosovë, janë, i kanë marrë pi teje, a? Vetëm edhe një është në Kurevik, që jenë të barabart, Okej. i këta tjerë janë krejt dege jonja. Kej dege juvja. Po. Ju jeni të licencum, Na jemi edhe thënë Kurevik i kemi do kolegë, që Okej. janë të licencuma. Çfar çfar licenca vyn atë? Qysh do të mi kry këto Po. punë për shembull njëri? Për me majt ferme, për mi majt në shtëpi s'vyn kurrgjë, a? Jo, do, ku, A- edhe- na, edhe- na kena Kroacisë prej Gjermanisë. Me sa copa e Kena, keni nis? kena startu me 50 copa, 25 kena shumë Kurevik, 25 këtu. Tani kena marrë edhe 100 copa, që kena ndonë nga 50. 50 kena lëtu, 50 kanë shku në Kurevik. Jemi të barabart me ata kolegët në Kurevik. Edhe kadal kadal tha vet kanë arrit deri në çet numër, a? Po, ka dhe kanë kanë arrit deri në këtë numër. Ë, sa me kushtu një? Po, tregoj. Këta dreri për kalosh është kushton 600 euro copa. A këta shkojnë të 2000 euro copa. Deri në 2000 që ta, a?